Ishim ftuar, domethënë të tre subjektet politike shqiptare që garojnë në njësinë zgjedhore numër 5. Nga BDI-ja, domethënë isha unë në atë debat televiziv, por që si ishte debat, pasi që kandidatët dhe udhëheqësit e listave nga Partia Demokratike për Shqiptare dhe Partia Rilindja Demokratike Kombëtare nuk erdhen, pse nuk erdhen? Nuk erdhen se s'kan çka t'i afrojnë elektoratit, për dallim nga Bashkimi Demokratik për Integrim, i cili paradokoe dha llogari për 3 vitet e kaluara, për mandatin e kaluar, dhe sigurisht sot del me një platformë shumë të madhe, shumë të rëndësishme, siç u tha edhe këtu, me 1081 projekte për gjithë vendbanimet shqiptare. Unë besoj që ne do të jemi përfaqësues të juaj, do të jemi të deleguarët e juaj, do të përpiqemi bashkarisht të gjitha ato premtime, vullnetin e juaj si votë, ta realizojmë me ndershmëri, ta implementojmë bashkëparisht, duke pas parasysh kapacitetet intelektuale që ka Resnja. Ju dëshiroj një fushat vlazrore, mobilizuese deri me 27-in dhe besoj që do t'jemi bashkë me aktivistët në përfshatrat e Resnjës dhe në Resnje edhe në ditët në vijim që t'i inkurajojmë, t'i mbrojmë dhe t'ju japim vullnet të gjithë shqiptarëve dhe votuesve tonë që të jenë dinjitos dhe të votojnë me 27 prill, kuptohet Bashkimin Demokratik për Integrim, i cili premton perspektive evropiane dhe integrim në NATO. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen dhe mirupafshim. Aty ku vendosni ju këmbën, ne vendosim kokën. Për çështjen kombëtare. Është masë e vërtet. Le të bëjmë një hap të vogël. Të madhin e bëjmë na, si opozitë. Për herë kam kërkuar unë. Nga Zoti Thaçi, nga partia e tij. Bëni një hap të vogël. Ne na keni pas. Na lanë vetëm. Ligjin për pranitella që ishte. Ju e pa. Na lanë të vetëm, na lanë. Ne duhesht të luajmë rolin edhe të pozitës edhe të opozitës dhe të barrikadohemi 2 javë, 3 javë dhe s'kalon dot mbi trupa ta andani. Jo. Pse? Pse e bëm atë? Dhe pse i thirrim të gjithë? Sepse gjërat e mëdha do mbesin. Vogëlsirat, sharjet, ofendimet, vetëm që krijojnë një pakënaqësi, thyrje zemrash, por edhe do harrohen tani, por gjërat e mëdha mbesin. Universiteti i Tetovës, flamuri kombëtar, shqiptar, gjuha, administratorët, administrata publike, shtetërore, monumentet, varrezat e dëshmorëve, madhëria, nënës shqiptare, këto mbesin. Bashkë më mirë, bashkë më të fortë.